Prandaj, të dashur qytetarë, do të rritet paga minimale për 3785 punonjës, të cilët do të marrin shumën e premtuar. E kupton? E kupton ça derexhe e ka rënë ky vendi këtu? E kupton ku është katandisur parlamenti dhe kur dhe të imagjinosh që dikur ka qenë ai vend ka qenë plot me profesor, me jurist, me ekonomist, me artist, me sportist, me njerëz që kishin ca vlera, më vëlla. Tani shiko si është bërë. Shiko kush është futur në parlament, or miq, nuk e di, domethënë nuk e di, po më vjen gjynah për veten, më, për popullin, për ne. Po nga një anë ne vetëm i kemi zgjedh. Dhe nga një anë vetë kemi fajin, por të shkoj në këtë pikë, në këtë derexhe, aman mor popull, shifeni mirë atë votë ku e hidhni, mor shifeni mor mirë atë votë ku e hidhni, se për Zotin po lem nam. Po lem nam, mor lem, po na shef Europa, thotë çan këto. Çan mor këto njerëz kështu. Nuk di, domethënë nuk di. Vaj me det. Ose si i thon italianët, olio con mare, olio con mare.